Mirëmbrëma, të nderuar teleshikues, intervistën e sotme kam kënaqësinë të kem të ftuar përfaqësuesin e forcës së dytë politike të koalicionit fitues. Ai është dhe zëvendës kryetari i LSI-s, por njëkohësisht edhe deputeti i kësaj force politike. Mirëmbrëma, zoti Vasili. Mirëmbrëma, sugjej. Mirëmbrëma. Zoti Vasili, zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit zoti Philip Riker në një takim që ka zhvilluar sot me kryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, ka vlerësuar se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të vazhdojnë të mbështesin Shqipërinë në rrugën e saj të integrimit evropian, por njëkohësisht ka vlerësuar zgjedhjet si zgjedhje me standarde që ndihmojnë këtë proces, pra procesin integrues. A besoni se i njëjti vlerësim do të jetë edhe nga raporti përfundimtar që dali për zgjedhjet nga SOBE Odiri? Përgjithsisht, në të gjithë historinë e zgjedhjeve shqiptare ka pasur një koherencë qëndrimesh ndërmjet qëndrimeve të Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe të OSBE-s dhe Odirit, si misione vëzhguese drejt për drejt. Jo mos harruar që edhe vetë Shtetet e Bashkuara kanë pasur vëzhguesit e tyre të akredituar në procesin zgjedhor dhe kanë ndjekur me vëmendje të madhe tërë procesin, jo në vetëm ditën e zgjedhjeve dhe në kohën e menaxhimit të procesit të numërimit, po dhe më parë gjatë gjithë fushatës elektorale dhe më përpara fillimit të fushatës. Ka pasur gjithmonë një vëmendje të rritur, sepse testet gjithsesi kanë qenë një test i fortë i politikës, dhe nuk mund të jetë ndryshe, nuk mund të ketë normalitet politik që do kishim zgjedhje normale. Ndaj vëmendja amerikane ka qenë shumë fokusuar tek zgjedhjet si një mënyrë për të realizuar standardet maksimale të demokracisë. Ndaj ky vlerësim i zotit Riker në takimin që ai pati në Sloveni me zotin Meta është një vlerësim, do të thosha unë, ezaurus, shtërus për procesin. Procesi është evident që është një proces zgjedhor me standarde mjaft mira, do thosha standarde më të larta të arritura në Shqipëri në këto vite. Ka shumë që tentojnë t'i krahasojnë edhe me zgjedhjet e vitit 92. Unë mendoj që janë zgjedhjet e një standardi më të lartë se të vitit 92. Do kush do thot nga më rrjedh ky konstatim, po kam pas një rastësi që nuk e kam pas shumë politikanë tjerë, sepse 92 kam qenë antar komisioni që ndorë zgjedhje të asaj kohë. Dhe di mirë se janë zhvilluar ato zgjedhje, pa më shishë entuziasmit mbar popullor dhe frimës për ndryshim, se dhe gondë cilësis, standarteve, korektesës e transparentës maksimale që u vrejt në këto zgjedhje, besoj që këto kanë qenë zgjedhje të absolutisht më të mira që janë bajtur në Shqipëri. Dhe ky është një lajm i mirë jo për fitusit dhe për humësit, është një lajm i mirë për Shqipërinë dhe për normalitetin demokratik në Shqipëri. Në fakt, sepse u duk sikur u mor për bazë një deklaratë ambasadorit amerikan, nuk besoj se zoti Arvizuaj kishte pikërisht fjalën për standardet, duke krahasuar zgjedhjet e vitit 2013 me ato të 92-shit. Unë nuk komentoj në asnjë rast deklaratat të cilat rast konkret profesorë më rëndësishëm Shtetit Bashkuar Shqipëri, ambasadori Arvizu ka bërë, sepse janë deklaratat cilat janë bërë me një logik të fort dhe një kontekst të fort të një fjale të gjatë që a i ka mbajtur në kampingu në rinor shkollës politike të jales të të rinjve dhe ideja e ndryshimit të rëndësishëm edhe bot kuptimor, pra rikthim në normalitet të zgjedhjeve të mira, zgjedhje të qeta cilat fitusit dhe humësit janë të përvijuar qartë, të cilë nuk krijojnë kontekst, ishin të ngjashme me ato të vitit 92, sepse ju kujtojnë në atë kohë kishin fitore të dukshme të Partisë Demokratike në atë kohë, që për pak gjë ishte duke fituar një shumicë të cilësuar që ndryshonte edhe kushtetutën. Ndërkohë, na shoqëruan një 40 vjeçar të gjatë që nga ajo kohë, ku ne nuk patëm asnjëherë zgjedhje të qeta, që gjithmonë të razuar, objekti komenteve të gjata, objekti komente që zgjatën për 4 vite derisa vizin zgjedhjet e tjera, ndërkohë që patëm një situatë metaforikisht po them, e cila lap median pa punë brenda 4-5 ditëve, sepse procesi u përmbyll, pra është një ngjarje e madhe dhe sigurisht ky transformim bot kuptimor i madh, kjo filozofi e re që demokracia funksionon në mënyrë të veçantë në pikën më delikate të saj, që janë zgjedhjet, na riktheu në atë se ndjesi pozitive që ne patëm të ndryshimit në vitin 92, duke ka krijuar idenë që e mirë që kapitulli i shëmtuar i zgjedhjeve të kontestuara problematike dhe që infektojnë me problematikën e tyre një katërvjeçar të tërë, ka mbaruar. Dhe besoj që në këtë kontekst dhe në shumë plus valenca të tjera,
Deklarata e zotit Arvizu ishte për të dëgjuar me vëmendje, dhe sigurisht jo për të përcjellë me atë mlef të një provincializmi rural i cili të lindë një shije vërtet shumë keqe. Po ndërkohë deklaratat që vinë nga kampi i djathtë zoti Vasili që to zgjedhje patit e bërë votash sipas tyre, janë thjesht një mënyrë për të bërë opozitë majorancës aktuale apo jo, problemi, e shini si një përballje edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Opozita, me thënë vërtetën, e çorrentuar nga një humbje vërtet dërmuese, siç që kjo, nuk pati qetësinë e durë që të stabilizojë qëndrimet. Do të thoshë qëndrimi i parë i kthjellët dhe shëmbullor ishte qëndrimi i zotit Berisha, me një humbje evidente, pa komente. Komente të shteruan. Ju jeni profesioniste, e njohur prej kohësh, nuk kishit mundësi ju të bërit komente për të rikthyer rezultatin e zgjedhjeve dhe me analizën politike, plus edhe gazetarët që kanë liri pa fund për të komentuar, nuk kishin se rezultati ishte i tillë. Dhe besojmë politika është akoma më shteruese se sa media, sepse ka disa kufizime ku rezultati është kokfort. Reagimi i zotit Berishës që e koherent, reagim politik, kishte inteligjencë politike, sepse sigurisht ky rezultat kërkonte një veprim të fortë, dhe çështja mbaron këtu. Momenti që mbas kësaj kthehemi, po nuk e pa mirë se më duket që një vot këtu u ble apo një vot atje sikur dikujt ju shkel syri që të më japësh mua votën, ta gjëra qesharake. Politika është kokfort. Ka humbsa, në këtë rast kemi humbjes, humbës evident, që është Partia Demokratike e Malat e saj, dhe i fitus evident që është koalicioni i majtë, nëse i PS, cili praktikisht i shteroi të gjitha komendet e mëtejshme. Kështu i besoj që ka qenë një provë e një majorancë që u kthye në opozitë të papërgatitur me idenë humbjes. Dhe ky konfuzion dhe çoroditje bën lëvizje qëndrimesh nga pranimi, pastaj i pranua momentin e parë, por nuk e dinim do vinë momentin e dytë. Ka një standard shumë thjesht. Fushata elektorale ecu dhe nga fillim deri në fund pa kontestime nga Sinjar Rapal, ose kontestime që janë qesharake. Pati një menaxhim proces, një numërim votash ku nuk pati kontest nga askërkush. Edhe në kontestet që u bën, ju pat që diferencat më të mëdha qenë me 3 vota apo 2 vota numërim. Pra, procesi rezultoi korrekt fillimbari. Proceset e tilla, vendi të komentohen, është për mirë secili shikon problemet ku i ka pasur, nëse do të u shkojë të vërtetave deri në fund dhe përpiqet që të rikuperoj për të konkuruar mënyrë të drejtë në zgjedhjet e radhës. Po ç'të themi ne që u blen votat në Dardhas edhe në rrethina të Shkodrës, ja ku kemi prapë test të freskët të. Sot jemi 2 ditë mas zgjedhjeve që u mbajtën në dy komuna relativisht të mëdha me nga 5000 banor, sikurse e pa, rezultatet janë dërmuese 80%. Çfarë u blen votat? Historia pozitive këtyre zgjedhjeve zoti Vasili e sfumon, si thuash, nevojën ose kërkesën e vazhdueshme të gjithë mbajnë mend atë grevën e urisë të Lëvizjes së Lisë për integrim për ndryshimin e kodit zgjedhor. Pra, është i domosdoshëm ndryshimi i kodit zgjedhor pavarësisht të ecurisë pozitive që problemi është i tillë. Unë mendoj që zgjedhjet e fundit treguan një sigurisht një kod zgjedhor të bëjmë një marrëveshje fjale. Kërkon një proces përmirësimi të vazhdueshëm sepse ky është fiziologjia e kodeve zgjedhore jo vetëm në Shqipëri. Në Itali fqinje, ligji zgjedhor ka ndryshuar pothuajse përpara çdo zgjedhje. Problemi është tek përsosja. Në radhë parë dhe mbi të gjitha, përsosja me momentin të rëndësishëm të menaxhimit të votave, do thotë të numërimit. Ne patëm një numërim që si mjaft më mirë se çdo herë tjetër në këto zgjedhje, në 3 ditë numërimi përfundoi. Megjithatë, automatizimi, pra informatizimi, përmirësimi mëtejshëm, pse jo të kemi rezultatin thuajse të përfunduar dhe në më pak se 24 orë, kjo do ishte, besoj, një gjë e domosdoshme. Gjithashtu do ishte domosdoshme të rishikonim edhe të kohët kushtetuese të ndërtimit të qeverisjes. Sepse vërteta është që kemi pasur një rezultat të mbyllur në 26-27 qershor, apo jo. Brenda 4 ditëve s'kishim asnjë ja certifikimi edhe disa ditë, po të themi, kemi një gati 2 muaj të një parazitimi politik. Ti qeveria të demotivuar, sepse ka humbur mbështetjen politike, nuk përfaqëson më asgjë në Shqipëri. Nuk është qeveria që përfaqëson shqiptarët, kjo që kemi në detyrë. Sigurisht një qeveri cila vepron me shumë standarde, me klientelizma të vogla, merr vendime kryesisht në leverdije të ngushtë
që me i den sa i me ca ditë vëmë, ca firma të përfitojmë ca gjëra. Do të rishikoni, janë kritikuar shumë mendimet fundit të qeverisë. Do të them, do të shata zhvilloj këtë ide me durimin tuaj edhe një minutë, e cila thot shton rrogat e pensionit dhe thot nuk mund të bëjmë ndryshe se kemi dhënë premtim. Ndërkohë që ju keni parë që për shembull thonë që për këtë vendim Këshillit të Ministrave, këtë vendim për shëndetin nuk po e miratojmë se majoranca që vjen ka një program tjetër. Po majoranca që vjen ka program tjetër dhe për rrogat e pensionit. Ka program tjetër dhe për privatizimin. Ka program tjetër dhe për taksat e tatimet. Pra, bëhet kaq qesharak sa që këtë se bëjmë dot se ja ata kanë ndryshe nga ne, po këtë që na leverdis ne na duhet të rrëmbejmë në një pron këtu, në një pron atje e bëjmë. Çdo të them me këtë, hajde ti pranojmë kështu siç janë. Ky këtë mundësi këtë ti vegjetimi parazitar politik, u ajë mundësi ky mbështet kushtetues. Që ne kemi fitues qartë që prej 2 muajsh dhe nuk kemi mundësi që kjo majorancë e re të shonte sa mbart merrte detyrat dhe përgjegjësitë që populli i dha. Dhe këtu kërkon një interpretim ku i cili duhet evituar në të ardhmen. Ne nuk mund të rrim me 3 muaj me qeveri që s'kanë përgjegjësi. Po që do kërkoj dhe votat e opozitës, zoti Vasili, sepse nuk e keni. Po besoj cilë është ajo opozita që pretendon të fitojë zgjedhjet pas 4 vjetësh. Me zi do presit mandë pushtetin, nuk do t'i përqenë asaj saj të rrinte 3 muaj dhe të shikonte se si të tjera që kanë humbur pushtetin politike, që ndonë karriket e qeverisë. Kjo gjithmonë ideja është që çka do përfitojë për vete? Legjislacionet, kushtetutat janë që kushdo cili ndodhet në një moment në caktuar të radhës, zbaton kushtetutën. Gjithmonë janë të pushtuar nga idenë, kam i leverdi sot, unë apo s'kam i leverdi sot. Kjo ka rezultuar dhe me kodin zgjedhor, me që doni të rikthejme. Kodin zgjedhor u bë për të përjashtuar gjithë forcat politike, për të pasu vetë për SPD, apo së është këshu. Po që nuk rezultoj që ishte ashtu, dhe SRI-ja ishte fituesja më e madhe e këture zgjedhje. Falë, kodi kur u bë për para këture zgjedhje, në 2008, ishte për gjithë kur gjitha partitë tjera, dhe si në sigurisht në ratë parë, për tjera. Sot që rezulton? Sot kemi afer 9 partijë, 10 partijë, 11 partijë në parlament. Është këshu e vërtetë? Edhe në kraun e opozitës, po dhe në kraun e majorancës, janë së paku 4 partijë tjera. Pra do të thotë, çdo gjë që shkon, që është vizion ngushtë dhe shikon që unë diçka do përfitoj, nuk shkon. Sot legjislacioni dhe reformat duhet jenë afatgjata, nuk ka rëndësi kush është protagonisti fitus në një moment caktuar të historisë. Besoj ta kenë kuptuar këto dy partitë e mëdha që kanë. Po, besoj që pluralizmi i vetë është një shkollë e madhe. Edhe humbjet janë shkollë e madhe, bile shpesh mësohet shumë nga humbjet sesa nga fitore. Dhe në këtë rast kjo vlen për gjithë palët. Partitë që qeverisin vendin, ato që do largohen dhe këto që ky grup partish që vjen në qeverisë vendit, të gjitha kanë provuar dhe pozitën dhe opozitën. Pra, reflektimet duhet të vinë, sepse të gjithë dinë që kanë hequr në opozitë për shkak të një padrejtësie apo mbytjes majorancës, duhet kujdesen që e njëjta histori mos përsëritet. Pra, ne duhet ecim gjithmonë drejt një normaliteti politik, jo të riciklojmë vazhdimisht ato fenomenologji negative, të cilat vetëm kanë përkeqësuar jetën politike. Në këtë kohë e ndërmjet me deri në marrjen e qeverisë nga majoranca që ka fituar zgjedhjet, qeveria në ikje ka marrë disa vendime që janë kritikuar edhe nga Lëvizja Socialiste për Integrim, por edhe nga Partia Socialiste. A do të rishikoni këto vendime për tendera, për koncesione, zoti Vasili? Apo do të linja? Shikoni, procesi i verifikimit të ligjshmërisë dhe të soliditetit të vendimeve është një proces normal, gjithë cilin, nuk ka lidhje me majorancën, është proces i cilin çdo qeveri duhet ta bëjë. Nuk ka lidhje me një revansh politik, nuk ka lidhje me një hakmarrje politike. Një vendim i marrë në mënyrë të papjekur, apo i pamenduar, apo në shkeljet procedurave, duhet të rishikuar. Pse? Se ne në rezultoj, që po marrë një vendim shumë debatuar, vendimi për shtëpinë qendrore, për shqupin, që i themi shkollë. Dhe qeveria tha, në mënyrë të, unë kam qenë pjesë të antari qeverisë, po një gjëm të tilë që mas 8 vjetës një qeveri thotë që në falni, po ne nuk mund të botonim atë vendimin, se këshim harruar që duhe i marrë dhe mendimi presidentit e Republikës, kjo që e, se duhe i marrë dhe mendimi presidentit për pare se sa ne të mernim atë, po këtu jemi kufit e një shkelje fragrante e ligjore, duhet them një ngut ka që math, një rëmbim ka që math për të rëmbyrë diçka, sa që u harrua prasish një person jo i rëndësishëm si që është president. Në thonjë se e kam të gjithë. Atere, dhe një nga përkujdeset që bërë çdo qeveri, cila ka mandat politik të kufizuar, ka i mandat kushtetues. Po mandati politik është
tërësisht i kufizuar, sepse nuk e gëzon më mbështetjen popullore për cilën është votuar. Dhe çdo qeveri serioze përmbahet në ato që janë vendimet që kanë efekt në ekonominë kombëtare. Apo stabilitet. Nëse këto do ishin parashikuar në kushtetutë, zoti Vasili, nuk thuhet destabilitet në vend. Më falni. Gjithmonë thuhet që është më mirë, janë termat që përdorim, unë po për tash po përpiqem po luftoj me termat që përdor analiza politike. Majorancë sa më solide. Pse duhet i majorancë sa më solide? Bëj pyetje. Unë nuk jam unë që pyes, po pyetja ime është metaforike. Mjafton dhe është një lloj i majorancë me 71 në raport me një majorancë me 84? Unë them si politikan që nuk janë një lloj, po dhe media të njëjtën gjë më thotë. Pse? Se soliditeti politik tregon që ka një mbështetje të gjithë popullore dhe vendimet të tua gëzojnë shumë mbështetjen e shumicës popullore, të njerëzve, të popullit që të ka votuar. Dhe pikërisht për këtë arsye, kurse kur ti nuk e majorancë fare si qeveria që është aktuale, atëherë ti duhet të jesh shumë i kujdesur për të marrë vendime të cilat kanë efekt ekonomik kombëtar apo stabilitetin dhe sigurinë kombëtare të vendit. Thënë gjithë kjo, të gjithë qeveritë serioze në momentet e tranzicioneve, tranzicion nuk ka vetëm Shqipëri, tranzicion ka gjithë Evropën, që zgjat sigurisht më pak, janë qeveritë cilat sillen dhe, si më thënë, mbledhin dorë, metaforikisht, dhe janë përmbajtura sepse aq përmban mandatet e tyre politik. Është kaq e vërtet sa që qeveritë kur vinë në mënyrë të veçantë në 2 vitet e para të mandatit, disa që ku mbështetja popullore është e gjerë, është e freskët e sapo verifikuar, marrin dhe elementet kryesorë të reformave të tyre, të cilat do të jenë në vazhdimsi, por hapet edhe hidhe që në fillim të mandateve për të futur në shina elementet të mëdha të qeverisë së vendit. Thënë gjithë kjo, qeveria do të ishte shumë herë me kujdesur. Po moralisht, sepse ligjërisht zoti Vasili e ka, por derisa e ka të lejuar brenda mandatit të saj, pse duhet ose duhet të ishte e parashikuar në kushtet. Unë po shpjegoj, domun çdo të thotë mandati kufizuar politik, sepse kjo është qeveri politike. Unë nuk di që kjo të jesh qeveri teknike, apo i qeveri stabilitetit kombëtar. Po, nuk ekziston termi në kushtetut mandati kufizuar. Nuk jam kundër. Thashë që është e përgjegjshmërie. Dhe ndaj, pikërisht kur qeveria ecën shumë për tek kësaj gjëje dhe vendimet e saj janë vendime delikate, duhet të nështërojnë procesit verifikimi. Dhe qofse ligjshmëria dhe gjithçka e zbatuar është korrekt, ato do ecin përpara si vendime. Por rast se ne konstatojmë shkelje, ju e dini fare mirë që ka çdo qeveri ka anulluar vendime, ka anulluar koncesione, ka anulluar privatizime të cilat janë bërë në mënyrë të gabuar, jo këtu, edhe në Perëndim. Nuk e kuptoj ç'është kjo tabu. Qeveria demokratike ka anulluar kushtet. Jo, ndoshta s'është tabu, por kur ju ishit pjesë e qeverisë zoti Vasili dhe kur Partia Socialiste thoshte që do të rishikonte të gjitha marrëdhëniet e marrëveshjeve të koncesionit që firmoste ministri i ekonomisë asaj kohe, ju keni thënë që nuk keni dakord, trëmbeni investitorët, dëmtohet imazhi i vendit. Nuk kemi thënë këtë. Ta kujtojnë në saksi që kemi thënë. Kemi thënë, argumentet e pareqitura në ato raste, për çështjen fjalë, nuk kanë qenë argumentet që ndryshme. Dhe unë sot po them një... Jo, argumenti që biznesi, investitorët e huaj... Ta mbaroj që të kuptojmë. Po. Dhe sot unë nuk po them dërzhbëj vendime. Për në të rase procesi verifikimit, në atë rëfen, që këtu kemi shkeljet rëndësishme, edhe të procedurave ligjore, po dhe të interesave, sigurisht ne kemi ardhur të përfaqësojmë shqiptarë që interesat tyre mos synohen. Në atë kohë, për çështje të caktuara, ne konstatoni më tepër pathos politik, që është pathos për të bërë opozit me çdo kusht dhe me çdo mjet, por varfëri argumentesh. Dhe për këtë thoshim që në këtë rast, ky pretendim i opozitës nuk qëndron. Dhe në rastin konkret, këto vendime janë korrekte, do vazhdojnë të funksionojnë. Ama në qofse ne konstatohet, qeveria do konstatoj ekspertët, juristët, njerëzit që merren, do shikojnë që këtu ka një shkelje flagrante, atëherë sigurisht do kanë detyrim të mbajnë qendrim. Po të mos mbajnë qendrim, e di çfarë thot Kodi Penal? Njëri në detyrë shtetërore dënohet për veprimet, po dhe për mos veprimet. Të konstatosh një shkelje të madhe dhe të mos veprosh, dënohesh një lloj sikurse ai që ka vepruar gabim. Pra, ju jeni dakord që Partia Socialiste ta çojë premtimin e saj deri në fund, verifikojë të gjitha marrëveshjet e koncesionit që janë bërë gjatë qeverisë 4 viteve të fundit. Ne nuk kemi gjë të ndarë në këtë moment në sa i takon atij që quhet përgjegjësi politike nga Partia Socialiste. Pra, jo se verifikimi, si pas vullnetit për bashkët politik, konstaton kushtet pa të cuara për një x gjithë, donin koncesionet, po. Koncesionet ka një kohë realizimi tyre. Ka që kohë, në limitet, cilat si që është në kontratat e koncesion. Pra se këj koncesion duhet të mbyllen në 4 vjetë.
dhe nuk është mbyllur për 8. Këto sankcione do t'i është detyruar t'i mbaj çdo qeveri që vi dhe ne atë qëndrim do mbajmë. Pra në raport, në respekt të ligjit, do mbajmë qëndrim ligjor. Nuk do ketë qëndrim subjektiv, qëndrim arbitrar, apo ne çdo gjë që është bërë do ta zhbëjmë se ky është motivi i jetës tonë. Absolutisht jo. Çdo gjë që cila nuk qëndron përputhet me ligjin me cilin ato janë ndërtuar, do mbahet qëndrim i korrekt. Bile, një nga pretendimet e drejtë të ato opozitës, kur ajo ka qenë opozit Partisë Socialiste, ka qenë për disa marrëveshje koncesionare, të cilat afatet e tyre kishin të kaluar, pse nuk mbahej qëndrim? Dhe kishin drejt. Duhej mbajtur qëndrim. Qeveria në atë kohë ishte në dilemën, duke pasur krizën këtu, dha disa shtyrje inkurajuese për të dhënë një kohë minimale disa koncesione që duke sikur fillonin, pra u përpoj të bëndë një politikë pragmatike. Por, në gjitha rastet, problemi ishte raporti me ligjin. Ky proces i verifikimit pra nuk do përfshi vetëm këtë pjesën e, do më dhe periudhën e transicionit sa i qeveria. Shiko, problemi ishte tjilë, se deri ku shkon një proces verifikimi, apo ka gjera që evident janë që funksionojnë dhe ato që s'funksionojnë, kjo është një atributi i qeverisë. Çdo me që meraku i madh ka mbetur koncesione, që nuk kam pse të jenë kaq meraku. Jo, ka qenë meraku i Partisë Socialiste, zoti Vasili. Nuk ka qenë një prej shumë meraqeve. Po ti numërojmë, nuk ka qenë vetëm meraku i koncesione. Tenderat. Tenderat e kujt? Në ministri të ndryshme. Përfshirë dhe ministrinë e shëndetësisë. Ministri i shëndetësisë nuk ka bërë tender. Kështu që përjashtohet nga kjo gjë. Si nuk ka bërë tender? Në atë kohë Partia Socialiste fliste për tenderat e ilaçeve që nuk i bënte ministri i shëndetësisë. Shëruar gjëre gjatë kjo punë. Bile kishte një, në atë kohë pati një lehtësitje të Partisë Socialiste në atë kohë, promocionet problemi. Tenderat e barnave nuk i bënte Ministri i Shëndetësisë. Që ditën që unë kam qenë ministër, urdhri i parë që kam firmosur, hoqja gjithë tendera e Ministria Shëndetësisë dhe i bënë në mënyrë të drejtë për drejtë Instituti Sigurimi Shëndetësor me spitalet. Nuk doja ta përfshija Ministrinë e Shëndetësisë me menaxhim, doja ta ruaja vendin politik bërë, por ajo çështje u davarit me kohë sepse u kuptua që ishte një përçartje aty momenti. Por them dhe për procedurat e tjera, ka pasur pretendime, të gjitha pretendimet që kanë qenë kanë pasur mundësinë, ka një mekanizëm që nuk është vetëm i qeverisë, ka një kontroll të lartë shteti, i cili ka atributet ligjore për ta bërë këtë punë dhe mund ta bëjë. Fare mirë, ka dhe mobilizim të mekanizmeve të tjera të kontrollues, ka pasur një shërbim kontrolli të brendshëm që cili do organizohet ndryshe nga zoti Rama brenda për shtetë akon kontrolit brëndshëm të kryeministrisë, ka mekanizma plot për të hedhur dritë atje ku ka dyshimet forta apo faktet forta. Pse them faktet forta? Të gjitha këto marveshë, gjitha do jenë në drejtori, të cilat do drejtohen nga drejtus të majorantës aktual, të cilat ka gjithë lëndën e parë për para dhe kanë detyrë shtetërore që atje ku konstatojnë shkelet ti bëjnë prezentat të bëjtë qëndrit. Do bëjnë thjesht detyrë në tyre, nuk do bëjnë në i do njallin di pjetro të ri që do venë atje dhe do zhdo bëjnë. Kanë një çdo drejtori, do një marrëveshje koncesionare, ka 30 marrëveshje. Ka 10 specialistë, secili ndjek ato dhe raporton që kjo është këtu, kjo është këtu, kjo është këtu, apo kjo ka këtë shkelje, kjo tjetra nuk realizon këto afate. Dhe detyrohet qeveria të mbajë qendrim rast pas rasti për to. Në mbaron kjo problem. Është në kushtet e kryes detyrës në mënyrë korrekte nga qeveria. Kaq. Uroj që të paktën Partia Socialiste ta bëjë këtë, zoti Vasili, meqense e ka premtuar për vite me radhë, e ka trumbetuar gjithsesi. Besoj se do ketë pak të vështirë duke qenë se është në koalicion me një forcë politike që ka një numër të konsiderueshëm deputetësh. Ne ndajmë të njëjtën opinion. Respekti ndaj ligjit dhe ndaj procedurave është një gjë, është një kredo që na bashkon, nuk na ndan. Kështu që kudo ku ka nevojë për të hedhur dritë, hidhet dritë. Ndërkohë që thash ka instrumenta shtetëror të rëndësishëm që do ta kryejnë dhe kanë detyrë ta kryejnë këtë gjë. Ose ka edhe një propozim të zotit Rama për të pasur një kompani ndërkombëtare për ta bërë këtë lloj kontrolli, jeni dakord ju për ta bërë këtë gjë? Nuk çdo mekanizëm që rrit transparencë. Çdo mekanizëm që i nxjerr në dritën e diellit të gjitha llogaritë e shtetit që nuk lë hije në këtë gjë është i mirëpritur. Nuk ka pse të shqetësohet njëri. Zoti Vasili, ka përfunduar sot mbledhja e dytë e qeverisë Rama në qytetin e Shkodrës. Besoj ku i zhdon dora e fundit programit të 100 ditëve të para. Duke qenë se ju keni qenë ministri i shëndetësisë dhe jeni me eksperiencë në këtë fushë, besoj keni dhënë kontributin tuaj për sa i përket programit për shëndetësinë. Po, kam dhënë mendimet e mia. Po, nuk e di, në dijenin tuaj, a i ka qëndruar programi i qeverisë Rama, premtimit Partisë Socialiste, apo ka një rrugë të ndërmjetën përsa i përket shëndetësisë falas? Problemi është ky,
me ju keni përcjell edhe deklarimet e zotit Beqe, i cili në mënyrë korrekte ka referuar një periudhë kohe të caktuar të rëndësishme që duhet për të përgatitur për të përvijuar një program që shkon drejt një modeli menaxherial siç është mjekësia falas, sepse mjekësia falas është një model menaxhimi. Po që ju e keni kundërshtuar, zoti Vasili. Ta mbaroj që të keni dhe ju don të ndajmë të njëjtat opinione, sepse modestisht unë e njom jo keq problemi. Pra, është një model menaxhimi. Pra, nuk do lëvizi themelet e sistemi. Sistemi do vazhdojë të jetë ndërtuar me sistem parsor, sekundar dhe terciar. Pra do të sistemi piramidal që ne kemi ndërtuar. Pra nuk do lëvizi sistemin e referimit që ne kemi, nuk do lëvizi sistemin e diagnozës dhe teknologjive që kemi, nuk lëvizi sistemin e vaksinimit që kemi, por modeli menaxhimit financiar shkon drejt një modeli që quhet shëndetësia universale përdoret zakonisht në Europë, në ato pak vende që përdoren siç Italia dhe Anglia, sepse të tjerët kanë sistemet mikste apo sisteme tërësisht me asiguracion. Sistemi, ky model menaxherial më ton të jetë gjithmonë më shumë me një fytyrë sociale, dhe si tillë kërkon një përgatitje mekanizmash menaxherali përpara se të jenë mjekësor, që ndërkohë sistemi do vazhdojë të funksionojë. Mira e qindra mira qytetar do diagnostikohen, do marrin ndihmën e parë, do marrin diagnozat, do trajtohen, etj. Mjekësia është një konvejer që s'mund të ndalet asnjë sekond. E kemi thënë dhe do ta themi prapë, është një gjë që funksionon 24 orë. Pra, për të rikthyer ides, kjo kërkon një kohë, me programin që ndiç i miratuar kërkon disa masa të shpejta, që kanë të bëjnë me disa elemente që kanë edhe karakterin e emergjencës, plotësime me barnat, qëndrime ndaj pullës dy fisha e cila ka krijuar probleme të mëdha në furnizimin me barna, ndaj ju e keni përcjell problemin e bllokimit, po shumë probleme të rëndësishëm, mund të bëjë që të bllokohen furnizimi i spitaleve, jo vetëm tregu i hapur me barna, dhe kjo ishte vërtet një tragjedi për sistemin, por ishte një pullë arbitrare, të cilën unë e kam kundërshtuar me shkrim dhe kur kam qenë ministër. E kam paraqitur materialin me shkrim me zotit Berisha në atë kohë. Kam pas kënaqësinë se kam parë nëpër media që është përcjell ky material dhe ky qendrim, sepse kishte të bënte me një klientelizëm të ngushtë atyre që prodhonin pullën, s'kishte të bënte fare me një siguri më të lartë as për barnat dhe as për kontrollin fiskal, sepse një sistemi i kontrollit të çmimeve në farmaceutik, besoj është ngjarja më e mirë që ka Shqipëria. Është i vetmi produkte çmimeve të cilëve janë super të kontrolluar është vetëm Shqipëri. Sepse ju e dini fare më që mund të merrni një kuti barnash dhe qytetari më i thjeshtë, ai që ka problem me sytë, unë që kam problem me vëgjë sytë, çmimin dhe kërkush mund të kërkoj asnjë lek më shumë, ku kontrollohet edhe marzhi fitimit, qoftë ju ishish e vajzë sot nga 1000 lek vjeta mund të bleni 3000 lek, një bar i cili kushton 1000 lek dhe marzhi fitimit është 10% do ta bleni 1100 po jo më shumë. Pra, në këtë sens ka këtë, pra edhe këtu ka masë që qeveria do të ndërhy dhe në programin 100 ditë ka disa gjëra të rëndësishme, të cilat edhe në shkëmbime dhe mendime që kam pasur me ministrin aktual, unë kështu ta konsideroj zotin Beqe, praktikisht nuk ka pas mirë kuptim plot në këtë çështje dhe u besoj që ky moment i parë detyrimisht do të kalohet në këtë mënyrë, të paktën në këtë sigurisht përpara se sa të hym në 2014 ku do ketë buxhet, sepse praktikisht momenti i marrjes detyrës është një moment i vështirë, duhet pranuar sepse instrumentet buxhetore janë shumë të varfër, janë të konsumuar, nuk ka më fundi, 4 milionësh i fundit është vërtet problematik, për disa masat karakterit disiplinus të sistemit dhe edhe disiplinës e përgjithshme sigurisht që është afektuar sa do pak edhe nga fushata, kanë vendin e tyre në këtë pikë. Dhe sigurisht, përgatitje mekanizmave dorë-dorës, mekanizmave menaxherial, mekanizmat e funksionimit në teren, për se takon në procesit të shkuarës drejt një modeli menaxherial që quhet mjekësi universale. Po ndërkohë, ka dhe një projekt të rëndësishëm që është bërë që në kohën kur unë drejtoja, që është procesi i digitalizimit, që do ndihmoj shumë edhe procesin tjetër, sepse cili do që të jetë mjekësia, ju dhe unë në një sistem si ky, apo një sistem gratis, do të kemi një kartë shëndetit, nga cila burojnë drejta tona. Edhe kjo ka një projekt të gatshëm, mbështetur nga qeveria austriake, cili mund të do vjet lëvizje dhe unë kam biseduar me zotin Beqe, shumë i predispozuar që ta vërë në lëvizje, sepse ai është një projekt i gatshëm dhe i përfunduar, dhe mund të kemi brenda pak muajve disa përgjigje të shpejta që kanë të bëjnë me futjen e sistemit në ulli dhe pastaj një punë
më të programuar mirë, shkall-shkall për të arritur drejt një sistemi cili veç të tjerave kërkon ndërkohë dhe mjete buxhetore më të shtuara, pra kërkon para më shumë. Dhe vitet e shëndoshjes të qeverisjes dorë-dorës do t'i vënë dispozicion, besoj. Dhe në këtë duhet jem shpresë madh, do vëri me instrumente financiare më të rëndësishëm. Me instrumente financiare që kemi aktualisht, sistemi e ka të pamundur që të filloj nesër. I duhen patjetër para më shumë që të ketë mundësi të shkohet drejt një sistemi që quhet sistemi, unë do t'i them universal, se ideja është ndërcis gratis. Pak a shumë sa do të jetë? Duhet të jetë dyfishuar ky buxhet, zoti Vasili? Minimalisht i dyfishuar. Minimalisht. Që duket e pamundur për një buxhet si ky. S'ka asgjë të pamundur, sepse normalisht do të thotë që nga 350 milion dollar që ka sot sistemi, janë 700 milion dollar. 700 milion dollar është sakrifica e domosdoshme që duhet bëj sistemi ynë i drejtimit të shtetit, sepse po ju them nëse doni. Krahasime. Fakti ju e keni një faturë, nuk e kemi dëgjuar përfaqësuesin e Partisë Socialiste të ketë dhënë ndonjëherë një faturë se sa do të kushtonte buxhetit të shtetit të sistemit shëndetësor falas. Po ndihmoj informacionin. Jo, shumë mirë, domethënë. Dua të them këtë gjë që në dy fishimin, pra me 700 milion dollar, po themi se llogaritë e shtetit kryesisht leku me dollarin shkojnë tilla, janë, nëse doni një krahasim, financimi jo luks, i spitali europian të zakonshëm, sa Nën Tereza. Pra, në total, po të ishim kokë në kokë, dhe të madhëshim me shëndetësi europiane, du të ishim një 8 herë me i lartë se kaqë. Po kjo, në kalkulimet që unë kam bërë, sigurisht shumë të kujdeshme, jo për gusto, po detyra ma ka kërkuar atëre, por dhe ndjekje e sistemi në pobitrit e ca vjetë në këtë profesion, ku pjesë e ndjekje sistemeve ka qenë nga vokacionet e mija, kam pas fatin rastësinë e jetës, po fatin që merrem me sistemin shëndetësor, që në 25 vjet më parë, kur studioja në Itali, pikërisht për një çështje të tillë. Jeta e prurit që sistemet shoqërore ndryshuan dhe mua kjo e mirë e madhe e mësuar atje, më doli përpara, pra dhe më ndihmoi që të bëja llogari gjakftote, është kjo që vim në kuota shtrati, që janë të këtë minimumit domosdoshëm. Nën këtë minimum, reformat vështirësohen dhe transformimi i modelit bëhet i pamundur. Prandaj shëndoshja financiare i hap rrugën e ndryshimit të modelit menaxherial. Kjo është ideja. Do me pak para reformat gjithmonë kanë sfida është mbijetesa. Me pak më shumë para mund të futesh elemente të reja në sistem, diagnostik, por të menaxhimit më të mirë sistemi. Që do të thotë që edhe në buxhetin që do të bëjë qeveria re për vitin 2014 kjo do të jetë e pamundur. Për të bërë shëndetin gratis. Po. Absolutisht jo. Është e vërtetë që nuk do bëhet, sepse zoti Beqi ka më shumë korrekte ka thënë që duhet një periudhë disa vjeçare për të arritur atje. Dhe këtu ka qenë besoj shumë racional në atë që ka thënë. Do duhet një periudhë minimalisht 3 vjeçare që të arrish në një sepse po jap në një tjetër. Sistemi aktual për cilin me cilin ne kemi dhe ligji bazë i cili konsakron këtë gjë miratuar në vitin 2010. Ligji për të vitin që miratuar në 2010 kërkoi disa vjet punë. Po hyrja në fuqi e atij ligji donte 3 vjet. Ne e miratuam në 2010 me hyrje në fuqi në vitin 2013. Ai ka hyrë në marsin e vitit 2013. Pra 3 vjet kohë ju la hyrjes në fuqi të një ligji dhe të një mekanizmi me cilin ne punoni prej kohësh. Pra sistemet nuk janë që ndryshon sa të hapesh atë. Ai është tepër në shëndetësi. Zoti Vasili, ditën e hënë nis punën në parlamentin i ri, a jeni gati të përballeni me një opozitë të fortë, por gjithashtu a ka lëvizje socialiste për integrim një platformë se si do të operojnë parlamentin shqiptar? 16 deputet është vërtet. Sigurisht që do të jetë një performancë parlamentare të LSI-s si asnjëherë më parë. Arsyeja shumë e thjeshtë. Kemi një grup numerikisht shumë të rëndësishëm, do unë vërtet na e mundëson këtë gjë, na e mundëson seriosisht, na e mundëson këtë gjë, dhe përbërja e grupit vetë është multiformshëm, pra kemi personalitetet cilët njojnë mjaft fushat të jetës vëndit, na mundëson pra që të kemi edhe një aktivizim të tyre në komisionet parlamentarët plot, eksperienca sigurisht e gjatë në politik, po dhe në drejtimin e shtetit, në ndimon sa kaq që të jemi efikas të maksimum, besoj dhe jetë një performancë politike e LSI-s shumë bullore në atë linjë të cilën LSI-a ka mundur të performoj dhe duke pas numrat kufizuar në parlament, po ka performuar me mjaft instrumentat tjera
të jetës politike, po dhe të demonstrimit politik publik, dhe në këtë pikë besoj do jetë një risi, në këtë pikë jam këtë mund t'ua premtoj. Jo si shka gjë, përse e kom për bazën opozitën, kjo nuk është në një besoj një problem, është fiziologjia politikës, një majorancë ka për balë një opozit, në cilën ka një raport demokratik, raport cili nuk mund t'i shmanget, sigurisht të dy palët rriten në rastin një debati pozitiv, edhe majoranca bëhet më kontrolluar ndaj vetes saj, edhe opozita në sytë e opinionit publik rritet. Rastin debati i provokuar nga opozita, dohet një debat pa përmbajtje, i degraduar edhe i varfër, sigurisht kjo dohet një letësi për majorancën, por nuk do të ndihmoj majorancën të qeverisë më mirë, por do ta pejoroj dhe opozitën, do ta vërnë opozita më të vështira e të këqija. Kështu që them, në kondita normale besoj që 20 ca vjet politik ka ndihmuar gjithë që të kuptojnë që nuk mund të bëhet opozitë siç është bërë dikur. Ideja që sapo donim shikoj tash duhet bëjmë opozitë fortë, sa ai që zbërtet shumë, sa ai që nuk shan, ai që nuk kanë ato emona, ai që nuk u thot gjithë vajdut, kriminal, maskare, nuk është më, nuk funksionon. Absolutisht. Nuk un jam gati të sfidoj kuptimin pozitiv të fjalës, sondohen opinioni publik. Pëlqen këtë politikë të gojës së ligë, politikën e keqe të konfliktualitetit dhe të politikës që helmon, apo kërkon një politikë të një debati me argumente, të jeni të bindur që do pëlqejnë këto dy në shumicë. Eksperienca e LSI-s është një eksperiencë spektakolare që shqiptarët nuk duan gjithë helmuar. Zoti Vasili, ju falenderoj shumë që ishit sonde në studion e Channel One dhe ju siguroj që media mezi po pret të merrni detyrën për t'ju vënë përballë premtimeve elektorale dhe atyre çfarë do realizoni. Radhë parë, me shumë mirësi, në vijin e parë është qeveria. Dhe për qeverin fola dhe unë. Besoj se do të më kërkoni saktësisht të njëjtat premtime. Jo, për qeverin fola dhe unë, zoti Vasili. Jeni pjesë e majorancës. Është normal, besoj që dohet në të njëjtën shinjestë dohet qeveria, po dhe opozita nëse sillet në mënyrë regresive. Faleminderit edhe një herë. Të nderuar televizionistë, ishim me zëvendës sekretarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, njëkohësisht dhe deputeti kësaj force politike, nga Unatë Mirë do të shihemi sërish nesër.